Pra çfarë tregojnë? Po tregojnë që drejtësia është në një ngërç të madh. Dhe patjetër që ne kemi vënë re në shumë ngjarje që kanë konotacion politik. Dhe një nga këto, dhe ngjarja më kryesore është kjo që ka të bëjë me arrestimin e liderit të opozitës, me zotin Berisha, me kryetarin e Partisë Demokratike. Kështu që është gjasat që çështja të mbyllet kaj shpejt në këtë fazë, edhe pse teorikisht kodi procedurës penale, kodi penal i parashikojnë të mundësi, unë mendoj që gjasat janë të pakta. Parë në çka ndodhur edhe me zotin Meta. A, dhe çfarë po ndodh me gjithë liderët e opozitës, prej kohësh, duket mjaft e qartë tendenca e që sa më shumë afrohen zgjedhjet, shtohen pengesat juridike, shtohen hallet ligjore në fajza, ndaj liderëve të opozitës, cili do që ofshin ata.